Shqiptarët do të vijojnë të kenë paga shumë të ulta se fqinjët e tyre Ballkanas dhe ata që jetojnë në vendet europiane edhe për shumë vite të tjera akoma. Të ftuar në emisionin Ekopolitik të gazetares Aurora Sulçe, ekspertët argumentuan se krahu i punës në Shqipëri është i pakualifikuar dhe kjo bën që kompanitë e huaja që investojnë, stafin që paguhet mirë, ta sjellin me vete. Sipas tyre, tregu i punës në Shqipëri ka shtrëmbrime të forta, ndërkohë që edhe ekonomia gjeneron punësim në sektor që paguajnë pak, si fasonët. Nëse ne themi që kosto e punës është e lirë, kjo në fund fare do rezultojë një thikë me dy presa, e cila mund ta ekspozojë ekonominë si një ekonomi interesante, por në fund fare çfarë i bën shqiptarit, e shet atë lirë. Sa i përket investitorëve, sigurisht është avantazh kur krahasues që e kemi krahun e punës të lirë. Në çështë jemi një treg i vogël, nëse kostoja e punës është e lirë, atëherë të ardhurat totale janë më të pakta, kështu që po kjo nuk e ndaloi, kjo nuk e ndaloi Google-in që të shkonte të investonte në Kinë. Është një standard i parapërcaktuar. Unë nuk mund ta ngrej çmimin ose nuk mund ngrej shpenzimet tona sepse klienti për pak cent është postohet në Bosnjë, në Serbi. Pra vërtet kemi shumë të rinj dhe të reja të arsimuar me një diplomë akademike universitare. Por ama përputhet kjo diplomë me atë që ka nevojë tregu punës? Jo, tregu punës sot mesatarisht kërkon më tepër inxhinier, më tepër ekspert të teknologjisë dhe informacionit, programues, software, financier etj etj. Tani le të pyesim biznesmenin mesatar në Shqipëri, a mund të punësojë dikë që ka mbaruar shkenca politike? Me shumë gjasa do të thotë jo. Të dhënat e Insta dëshmuan se shqiptarët fitojnë shumë pak të ardhurat nga puna që bëjnë, rreth 60% më pak si një maqedonas, edhe pse punon më shumë orë se ai.